Përshëndetje të dashur nxënës, ju ftoj të ndjekim sot temën bashkësitë numerike. Do fillojmë me bashkësinë e numrave natyror. Mënyra e shkrimit të tyre. Pra bashkësia e barabartë me të gjithë numrat 1, 2, 3, 4 dhe me radhë në deri në pafundësi, sepse bashkësia e numrave natyror është e pafundme. Bashkësia e numrave të plot, e cila shkruhet të plot, pra emërtohet me Z, e barabartë me, janë të gjithë numrat negativ nga minus infiniti, gjithë një vazhdon duke u rritur, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, dhe në pafundësi. Gjithashtu, kemi bashkësin e numrave racional, të cilët shprehen në formën më mbi në. Duhet kemi parasysh këtu që mëja i takon bashkësisë së numrave të plot, ndërsa nëja i takon bashkësisë së numrave natyror. Ju kujtoj këtu që bashkësia e numrave të racional përmban edhe bashkësinë e numrave të plot, sepse numri 2 për shembull shprehet në formën 2 mbi 1, pra shprehet si një thyes, pra në trajtën më mbi në. 4. Bashkësia e numrave irracional, e cila shënohet me i, e barabartë me rënjë dyshit, rënjë treshit. Numri pi është numër irracional dhe me radhë, pra dhe kjo bashkësi është një bashkësi e pafundme dhe ju kujtoj që janë numrat e pafundëm jo periodik. Themi që bashkësia e numrave real është e barabartë me bashkësinë e numrave irracional bashkuar me bashkësinë e, më fal, bashkësia e numrave racional bashkuar me bashkësinë e numrave irracional. Pra, e gjithë bashkësia më e gjerë është bashkësia e numrave real. Bashkësitë paraqiten në formën e intervaleve numerike. Për shembull, intervali AB. Pra, nëse shikoni një shënim të tillë, përbëhet nga të gjithë numrat real, të tillë që x-i do të jetë një numër më i madh se a dhe më i vogël se b. Lexohet intervali AB. Bashkësia e dhënë në këtë formë. Pra shikojmë në rastin e parë klapën e kishim nga jashtë, pra të dyja klapat. Kjo do të thotë që nuk pranohet A-ja, nuk pranohet B-ja. Lexohet intervali AB. Në rastin e dytë shikojmë që tek B-ja klapën e kemi nga brenda. Atëherë në këtë rast do të kishim të gjithë elementët R, pra të bashkësisë R, që plotësojnë kushtin X-i më i madh se A-ja, pra nuk pranohet A-ja, por pranohet B-ja. Lexohet gjysmë interval. Bashkësia e paraqitur në këtë mënyrë, shikojmë që të dyja klapat janë nga brenda, do me të dy numrat A dhe B pranohen si element të bashkësisë. Pra është bashkësia e gjithë numrave real, i tillë që x-i më i madh baraz me A, më i vogël baraz me B. Lexohet segmenti AB. Pra përbën një segment.
Ndërsa bashkësia A, B, ku pranohet A-ja dhe nuk pranohet B-ja, do të shkruhet, pra përbën të gjithë elementet real, e tilë që x-i më i madh barras me A, më i vogël se B. Lexohet gjysmë segment. Ju kujtoj që gjitha këto bashkësi që ne përcaktuam janë bashkësi të pafundme, pra që do thotë kemi të gjithë numrat real që ndodhen midis numrave A dhe B. Japim dhe bashkësin A plus infinit, është bashkësia gjithë numrave real, e tillë që x-i është më i madh ose i barabartë me A. Dhe si që shikojmë, fillojnë me klapën e segmentit dhe mbaron me të intervalit, dhe lexohet gjysëm segment. Kemi minus infinit, barabartësia minus infinit, A. Është bashkësia e gjithë numrave real, e tillë që x-i është më i vogël se sa a-ja. Këtu kemi a. X-i më i vogël se sa a-ja. Dhe duke qenë se i kemi të dyja klapat nga jashtë, kemi interval, pra lexohet interval. Okej. Kalojmë në paraqitjen në sistem, në boshtin numerik të secilit prej këtyre intervaleve që ne shkruajtëm. Atëherë intervali AB në boshtin numerik, pra ndërtojmë boshtin numerik, vendosim të dy numrat A dhe B në këtë bosht. Atëherë, duke qenë se klapat janë nga jashtë, numri A, gjithashtu dhe numri B nuk pranohen, dhe përfshihen të gjithë numrat që ndodhen midis A-s edhe B. Kemi gjysëm intervalin AB. Në boshti numerik, vendosim numrat A dhe B. A-ja nuk pranohet pasi klapa është nga jashtë. Më falni, e kam paraqitur. Atë po ja, tjetër gjë. Pra jemi në gjysëm intervalin AB. B-ja pranohet aty ku numri pranohet rrethin e mbushim dhe kemi të gjithë numrat midis A-s edhe B-s. Ndërsa segmenti AB në boshti numerik vendosim përsëri numrat AB, duke qenë se klapat janë nga brenda, të dy numrat pranohen, kjo do të thotë që të dy rrethët dhe tek A-ja dhe tek B-ja do të mbushin dhe përfshihen të gjithë numrat midis A-s dhe B-s, përfshirë A, përfshirë dhe B-n. Jemi në gjysmë segmentin AB. Përsëri vendosim numrat A, B. A-ja, tek A-ja klapa është nga brenda që do të thotë numri A pranohet rrethin e mbushim, tek numri B nuk pranohet që do të thotë e lëmë të pambushur. Dhe përfshihen të gjithë numrat midis A-s edhe B-s. Gjysmë segmenti A plus infinit. Në boshtin numerik vendosim vetëm numrin A dhe kemi të gjithë numrat pra që janë më të mëdhenj barras, mbushim rrethin tek A-ja dhe vazhdojmë bashkësia deri në plus infinit. Ndërsa intervali minus infinit A në rrethin numerik, në boshtin numerik, më falni, kemi vendosim numrin A dhe të gjithë numrat shikojmë që klapa është nga jashtë tek A-ja, që do të thotë rrethi i pambushur dhe gjithë numrat që janë më të vegjël se sa A-ja paraqiten në boshtin numerik. Shembull. Paraqit në boshtin numerik.
si që shikojmë, kemi intervalin minus 1, 2, që do të thotë, në boshti numerik, vendosim numrat minus 1, 2, shikojmë që klapat janë nga jashtë, që do të thotë, rrethit e minus 1 shi dhe të 2 shi janë të pavushur, dhe përfshien të qitë numrat minus 1 shi dhe 2. Lexohet, interval, pra, është intervali minus 1, 2. Shikojmë bashkësin tjetër. Atëherë, duke qenë se fillon me klapën intervalit, pra klapa nga jashtë, do jemi në gjysëm intervalin 2-3, pas edhe këtu tek 3-shi, klapa është në brënda. Vendosim të dy numrat në boshti numerik, 2-3, shikojmë të 2-shi, klapa e pambushur, tek, më fali, rethi i pambushur, tek 3-shi, rethi i mbushur. Atëherë, janë të gjithë numrat, me të 2-shi dhe 3-shi, përfshim edhe numrin 3. Shikojmë bashkësin, minus 4 plus infinit, ju kujtoj që tek infiniti gjithmonë klapa do tjetë nga jashtë. Atëherë vendosim numrin minus 4 në boshti numerik. Duke qenë se klapa është nga brënda tek minus 4, atëherë rrethi do të jetë i mbushur. Dhe kemi të gjithë numrat më të mëdhenj se minus 4. Bashkësinë minus infinit, minus 3. Atëherë thamë që tek infiniti gjithmonë klapa do të jetë nga jashtë. Shikojmë që minus 3 shi pranohet në bashkësinë tonë. Atëherë, vendosim numërin minus 3 dhe do kemi të gjithë numrat më të vegjël baraz me minus 3. Ja, ku jemi këtu. Kemi paraqitur në këtë mënyrë në boshti numerik bashkësit. Cilat janë veprimet që ne mund të kryejmë me bashkësit? Pra veprime. Ne dy bashkësi mund t'i presim dhe përbën të gjithë bashkësin, po bëhet fjalë për bashkësit numerike, po themim, x e nga r-ja e tillë që x-i i takon as, pra x-i i përket as, dhe x-i i përket b-s. Pra bashkësia a për b përbëhet nga elementet e përbashkëta të dy bashkësive. A bashkuar b, pra dy bashkësinë mund t'i bashkojmë, dhe do jetë bashkësia e të gjithë elementeve r, pra të numrat r, e tillë që x-i i përket as, ose x-i i përket b-s. Pra në dy bashkësi numerike mund t'i presim, mund edhe t'i bashkojmë. Pra mund t'i presim, që do të thotë që në prerjen e bashkësive do kemi element nga a-ja dhe nga b-ja, pra përbëhet nga elementet e përbashkëta të dy bashkësive, ndërsa a bashkuar b do përbëhet nga element që i takojnë, ose njërës, ose tjetërës, pra i takojnë ose as, ose b-s. Bashkësit numerike ne mund t'i presim me anë të diagramit të Venit. Pra diagrami Venit përbëhet nga dy bashkësi, A dhe B, ku elementet e përbashkëta të dy bashkësive janë këto, pra vendosen në këtë hapësirë, pra A prerë B. Ju kujtoj që brenda bashkësisë po e vizojmë ndryshe këtu, atëherë kjo do të jetë bashkësia A pa elementet e B-s dhe shkruhet në këtë mënyrë, ndërsa kjo bashkësia tjetër përbëhet nga elementet e B-s, por që nuk i takojnë as, dhe shkruhet në këtë mënyrë. Në qoftë se bashkësia A përfshihet në bashkësinë B, pra në rastin kur A-ja përfshihet në B, prerja e dy bashkësive, pra do të thotë që bashkësia B është bashkësia më e zjeruar, prerja e dy bashkësive do të ishte bashkësia A. Në qoftë se B-ja përfshihet në A, atëherë prerja e dy bashkësive do të jetë bashkësia B, pra bashkësia më e vogël. Ndërsa bashkimi i dy bashkësive në këtë rast, kur A-ja përfshihet në B, do të ishte bashkësia më e zgjeruar, që është bashkësia B. Kalojmë në shembullin tjetër.
jepet bashkësi a e barabar me x nga r-ja, e tillë që x-i më i madh baraz me minus 2 më i vogël se 5. Kjo bashkësi, shikojmë, është dhënë me përshkrim. Pra, janë dhënë cilësit e elemente dhe bashkësia b, e cila përbëhet nga të gjithë numrat real që plotësojnë kushtin x-i më i madh se 2 dhe më i vogël baraz me 7. Gjeni. A prer b, gjem a bashkuar me b. Në rrasë e bashkësi t'jepe në këtë mënyrë, pra kur janë dhe me përshkrim, prerja e dy bashkësive do të bëhet në boshti numerik, pra të dy bashkësit i paraqesin në boshti numerik. Atëherë, vendosim të gjithë numrat në bosht që në janë dhënë, duke filluar nga më i vogli në rënd dritës tek më i madhi. Atëherë, më të voglin kemi minus 200, kemi 200, 5-ën dhe 7-ën. Atëherë, bashkësia e parë përbën të gjithë numrat, nga minus 200 dhe të 5-a, pra së bashku me minus 200, pra që do të thotë, minus 200, tek minus 200 do mbushim rrethin, dhe eri tek 5-a, 5-a rrethi pa mbushur pasi numri nuk pranohet, dhe kemi të gjithë numrat nga minus 200 dhe të 5-a. Bashkësia e dytë është më i madh se 200 dhe më vogël baraz 7, pra që do të thotë të 200 rrethi do të jetë i pa mbushur, dhe të 7-a rrethi do të jetë i mbushur. Janë gjithë numrat nga 2-shi deri tek 7-a. Shikojmë që elementet e përbashkëta të dy bashkësive janë në këtë bashkësi. Pra, nga 2-shi dhe tek 5, nga 2-shi tek 5-a. Shikojmë që të 2-shi rrethi i pambushur, 5-a rrethi është i pambushur, kështu që bashkësia A prer B do shprehet në formë në intervali, pra 2-shi nuk pranohet, pra 2, deri te 5-a edhe 5-a nuk pranohet klapa nga jashtë, kemi dhe në të mënyrë bashkësin A për B, të cilën mund të japim edhe me përshkrim. Do me thënë, do jenë të gjithë numrat real, e tilë që x-i është më i madh se 2-shi dhe më i vogël se 7-a. Bashkësia A bashkuar B, thamë përbëhet nga element që i takojnë ose njërës bashkësi ose tjetërës. Pra që do të thotë, do të jenë të gjithë elementet nga minus 2-shi dhe të 7-a, së bashku me minus 2-shin dhe 7-ën. Pra, bashkësia do të ishte klapa nga brënda me qenë se pranohet minus 2-shi, deri tek 7-a, edhe tek 7-a klapa nga brënda, e cila me përshkrim shkruhet x-e nga r-ja, e tillë që x-i më i madh baraz me minus 2, më i vogël baraz me 7. Vazhdojmë me një shembull tjetër, po të të njëjtit tip. Jepet bashkësia A minus infinit 3, pra është gjysëm intervali minus infinit 3, dhe bashkësia B përbëhet intervali 1-7. Gjej A prej bërn, gjejmë A bashkuar B në boshti numerik, i japim me përshkrim këto bashkësi dhe në formën e intervaleve. Atëherë, si që thamë dhe më përpara, paraqesim se cilën prej bashkësive në boshtin numerik, pra në të njëjtin bosht, bashkësia e parë minus infinit 3, vendosim një numrat, 1, 3, 7, në boshtin numerik, thamë numri do tjetë më i vogël baraz me 3 në rastin e parë rrethi i mbushur këtu, janë të gjithë numrat në të majtë të 3-shit, dhe bashkësia e dytë, tek 1-shi, pra rrethi i pambushur pasi ky numër nuk pranohet, deri tek 7-a, edhe 7-a nuk pranohet rrethi i pambushur, kështu që shikojmë që elementet e përbashkëta i kemi këtu, që do të thotë janë x-et nga 1-shi deri tek 3-shi. Atëherë paraqesim këtë bashkësi në formën e intervalit njërë, A prer B, do të ishte barabar. Thamë njëshi nuk pranohet, klapa nga jashtë, pra një, deri tek 3-shi, shikojmë që tek 3-shi pranohet tek të dyja bashkësit, klapa është në brënda,
dhe japim të bërësi me përshkrim, janë të gjithë numrat real e tilë që x-i është më i madhë se njëshi, pra nuk pranojt njëshi, nuk e vendosim shenjën e barazimit, më i vogël baraz me 3, vendosim shenjën e barazimit, pase 3-shi në pranojt. Në bëllim klapën këtu. Okay. Atëherë bashkësia A bashkuar B do përbëhet nga element që i takojnë, ose njërës bashkësi, ose tjetërës. Shikojmë që për x-et më të vogla se njëshi pranohen të bashkësia e parë. Nga njëshit e treshit të këtë dyja bashkësit, dhe nga treshit e shtata pranohet të bashkësia e dytë, që do të bashkimi tyre është nga minus infiniti dhe në 0. Pra e paraqesi minus infiniti klapa është nga jashtë, deri tek shtata, shtata klapa nga jashtë, dhe në formën me përshkrim, kjo bashkësi jepet si x-et nga rëja, e tilë që x-i është më i vogël se 7. Trajtojmë një shembull tjetër. Jepet numri m, i barabart me 40 për mbi n. Për çvlerë të n-s, kemi që numri m i takon bashkësisë së numrave natyrorë. Pra edhe njëherë, kemi një numër i cili shprehet në formën 40 për mbi n, për çvlerë të numrit n, pra që ndodhet në emërusin e kësaj pyese, m-ja është natyrore. Atëherë, që m-ja të jetë natyrore, duhet që numri n të jetë i tillë që 40-a të plotësohet me n, pra n-ja të jetë pjesëtues si numrit 40. Atëherë, bashkësia n, pra numra tan, të cilët pjesëtojnë 40-ën, do të ishte 1-shi, 2-shi, 4-a, 5-a, 8-a, 10-a, 20-a dhe 40-a. Pra, edhe njëherë, të gjithë këta numra, 1-sh, 2-sh, 4, 5, 8, 10, 20, 40, do të jenë numra të cilët plotësojnë 40-ën. Dhe në qoftë se numri 40 plotësohet nga këto numra, atëherë do të thotë m-ja është natyrore. Pra, për vlerat e n-s që kemi radhitur, themi që m-ja i takon bashkësisë së numrave natyrorë. A, bashkësia b, bashkësia a prer b, dhe bashkësia a bashkuar b, mund të lidhen në këtë mënyrë. Pra, bëhet fjalë për numrin e elementëve, pra numri i elementëve të a bashkuar b, do të jetë barabart me numrin e elementëve të bashkësisë A plus numrin e elementëve të bashkësisë B minus numrin e elementëve të A prer B. Kur themi A bashkuar B, kemi që elementet A-s dhe elementet B-s gëzojnë të pak të njërën për cilësive. Pra, i paraqesim në diagramin e venit, ja, ku jemi, bashkësia A, bashkësia B, bashkësia A prer B. Elementet e bashkësisë A, por që nuk i takojnë B-s, pra elementet e kësaj bashkësie, thamë që shënohen A pa B. Ndërsa elementet e bashkësisë B, që nuk i takojnë A-s, shkruhen si B pa A. Atëherë, duke shënuar në këtë mënyrë, ne themi që numri i elementeve të A bashkuar B do jetë i barabartë me numrin e elementëve të A pa B plus numrin e elementëve të B pa A plus numrin e elementëve A prer B. Pra në problemat të ndryshme mund të ndodhë që të përdorni ose formulën e parë për bashkimin e elementëve ose formulën e dytë për bashkimin e dy bashkësive. Trajtojmë një shembull duke përdorur këto formula. Pra,
25 nxënësish, kemi 15 pinë qaj. Një më djetë pinë kafe dhe 5 nxënës kafe plus qaj. Duam të din sa nuk pinë as qaj, as kafe. Okej, okay, atëherë kalojmë në zgjidhje. Thamë që numri i elementëve të A bashkuar bën, pra në bashkim bën pjesë të gjithë elementët, pra të gjithë nxënësit që pinë diçka. Në rregull, kështu që do të ishte numri i elementëve të A plus numrin e elementëve të B plus minus, më fal, numrin e elementëve të A për B. Ku me A kemi shënuar bashkësinë e nxënësve që pinë çaj, me B kemi përshënuar bashkësinë e nxënësve që pinë kafe, dhe në prerje janë këto 5 nxënës që pinë dhe kafe edhe çaj. Atëherë, numri i elementëve të A bashkuar B do të ishte 15 bashkësia A, pra nxënës që pinë çaj, 11 nxënës të cilët pinë kafe, minus 5 nxënës që pinë të dyja tjetër. Atëherë do të kishim 15 26 minus 5 21 nxënës pinë të paktën njërën. Mirë po, klasa kishte 25 nxënës, pra grupi kishte 25 nxënës. Pra nxënës që nuk pinë asgjë, ja? Pra nxënës që nuk pinë. As kafe dhe as çaj, do të ishte numri i përgjithshëm, pra në ja, bares, numri i përgjithshëm të nxënësve që ka grupi 25, minus këta që i pinë të pak të njërën prej pjeve, atëherë do kishim 4 nxënës nuk pinë as çaj, as kafe. Okej, okay, trajtojmë një shembull tjetër. Kemi një grup prej 20 nxënësish. Po i shkruaj në formë të dhënash, pra gjithsej kemi 20 nxënës. 8 luajn shah, por jo ping pong. Pra 8 nxënës luajn shah, por jo ping pong. Çfarë do të thotë kjo? Që këta nxënës, pra kemi numrin e elementëve, pra që luajnë shah, por jo ping pong, pra së pakën është e barabartë me 8. 15 luajnë shah. Pra 15 nxënës luajnë shah. Kjo do thotë që numri i elementëve që luajnë shah do të jetë e barabartë me 15. Në qovë se se cili nxënës luan të pak të një loj, pra se cili përbën bashkimin, do me thënë të gjithë bashkimi do tjetë 20 nxënës, sa nxënës luajnë ping pong, por jo sha? Atëherë, do gjejmë numrin e elementëve të që luajnë ping pong pa sha, pra pëja pa sa. Okej? Okay. Sa nxënës i luajnë të dyja sportet, pra nina duhet nëja e pë prerë sa. Atëherë, i paraqesim në diagram. Bashkësia e nxënësve që luajnë sha dhe bashkësia e nxënësve që luajnë ping pong. Atëherë, 8 nxënës shikojmë që lozin sha, por jo ping pong, pra që do thotë 8 nxënës ndodhen në këtë bashkësi, pra nuk kemi, pra janë tek kjo bashkësi aty. Në rregull? Ndërsa 15 luajnë shah. Do thotë e gjithë kjo bashkësia, pra numri i elementëve të S
ishte 15. Kjo do të thotë që numri i elementeve të s prerë pa do të jetë barabart me 15 minus 8 e barabart me 7. Pra që do të thotë plotësojmë barësin këtu, tu kemi 7 element. Me qënë se të gjithë nxënësit bënin pjesë në bashkim, pra të gjithë luajnë të paktën një lojë, atëherë do kishim numri i elementeve që lozim ping-pong, por jo sha, do me them numri i elementeve p pas s, do të ishte barabart me 20 minus 15 që lozim sha, do ishte barabart me 5 nxënës. Pra, themi që 5 nxënës, luajnë pra kjo bashkësia do përbajnë këtu 5 element. Pra, shikojmë që dhe bashkimi 5 plus 7 plus 8 e barabart me numrin e përgjithshëm të nxënësve. Trajtojmë një shembull tjetër. Në një grup të nxënësve 20 nxënësish, pra, në një grup nxënësish kemi 20 mësojnë matematikë. Dymbëdhjetë mësojnë kemi. 5 i mësojnë të dyja lëndët. 10 që çdo nxënës është i angazhuar. Kjo do të thotë që bashkësia që përbëhet nga bashkimi i dy bashkësive përbën të gjithë nxënësit e grupit. Pra, meqense të një secili prej tyre e mëson të paktën një lëndë. Atëherë sa nxënës ka i gjithë grupi? Pra, kërkohet n-ja e A bashkuar B, duke qenë se n-ja e A bashkuar B është e barabartë me numrin e nxënësve të klasës, pasi secili prej tyre është e angazhuar. Atëherë kalojmë në formulë, pra këtë mund ta bëjmë dhe pas kem, numri i elementeve të A bashkuar B ishte numri i elementeve të A-s plus numri i elementeve të B-s minus numri i elementeve A për B. Ose mund të shkruani me simbolet sipas lëndëve K dhe M. Atëherë do kishim numri i elementeve të nxënësve që dimë matematik është 20 plus numri i nxënësve që dimë kemi është 12 minus numri i nxënësve që i dimë të dyja 5. Atëherë 32 minus 5 e barabart me 27 nxënës mësojnë të pak me njërën prej tyre. Të pakën njërën prej lëndëve. Kjo do të thotë, meqense të gjithë angazhoheshin, kjo do të thotë që është e barabartë me numrin e nxënësve të klasës. Okay. Atëherë do hedhim dhe disa ushtrime të cilat unë kam bërë gati për të praktikuar ju vetë. Kështu që po i shkruajmë të gjitha ushtrimet, mund të punoni gjithë secili prej jush në mënyrë të pavarur. Jepen bashkësit. E barabart me 0, 1. Dhe bashkësia B e barabart me minus 1, 3. Gjeni. A bashkuar B, A prerë B. Në formë intervaleve tani, përsëri jepen bashkësit në formë intervalesh. Dhe gjeni përsëri A prerë B, A bashkuar B në boshtin numerik.
Dhe për të njëjtat kërkesa, kemi pra rasti A dhe rasti B me të njëjtën kërkesë për bashkësinë A dhe bashkësia B i barabartë 4, 6. Është me të njëjtën kërkesë, gjej A për B, A bashkuar B dhe jepe, pasi të keni bërë prerjen e bashkësive, jepni me përshkim bashkësit. Ushtrim 3. Numri i elementëve pra nëja e të një bashkësi A, pra tas, tas, pra nëja e as, është e barabartë me 3 në numrin e elementëve të B-s. Dhe numri i elementëve A pa B, pra të bashkësisë A, por që nuk i takojnë B-s, është e barabartë me 12. Numri i elementëve të B-s, por që nuk i takojnë as, është e barabartë me 2. Gjej, pra kërkesa, gjej numrin e elementëve A prerë B. 4. Në një klasë ka 18 nxënës, nga të cilët 10 luajnë shah, 7 nxënës luajnë ping-pong, 4 nxënës luajnë shah dhe ping-pong. Sa nxënës nuk luajnë? Sha dhe as ping pong. Dhe ushtrimi 5, klasa ka 40 nxënës. Nga të cilat 60% din të kërcejnë të 10% din të këndojnë sa nxënës do gjejmë pra sa nxënës din të këndojnë dhe të kërcejnë.